përzon rrutën, po qa pe prek rrutën? Po, po, Klaus, e ti zotën, u mushtë me qitë rrugë, me të kret, do me më tranu. Ju ka bo kryt veç dru, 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 kjo pa mu me së në të na punu, me mi nxërë mu. Hajde inshallah munësh që do Pa, këshyre bre, këshyre merë në Unë veç kapen jo, tu. unë nuk të me botë të qërdu, se ma të ri gjemër ku me rregullu. E gratë normal që ripin ka pa rrë. Po ta këshyrëm sa je i jafta dhe pa mund që to me rregullu. Që pa mund? E ku që që ka me punu edhe shoh që ka me punu. Nërë posha Allahit. Vallahi Kënë dorët. Ha, Vallahi pa mund. Po vallahi ke pa ka rregullu, po ta koti ma pas kanë shru. Po tu qa, po tu. Ah, Ti më ka mashtru, sot të punu ku për mue. Qyre një jo. Po the baba me klau, që s'ka punu, ka më punu, po Qyre, ti qyre. pas ka dështu, ta koti me pas. Oh, O, jo, jo, më ka mashtru, pasha zotër më ka mashtru. O, E se ka shue, që është kur që O. do është grue. A ja ke nga janë shkuarin. Po tu qa, ku shkurin, thesha mos ju ka damtu. Po, ku, ku. O vallahi ke ka pas bën, po ka për më çudi me ju vajni, të bo sa ko e keni për me. Jo, jo, për me, te ke sot të punu. Mo, Po që shtu kur s'dish me punue. ka pritu me prit dru, e s'ka di çka me thonë se Po kush me nejt TikTok për mu? O, la s'ki qore që tash krejt pa shkurtu. Po me emër zotit tënë kam Ha. shkurtu, o të lumë, pa Klaus që ma ke rregullu edhe. Po ta humë sa zemër. Mas që shëtë hunë që shtë, Jo, jo, po marak gjë, që në mirë, se kjo ki burë e gru, e kam qef mirë, jo po të e qu, e të e Faleminderit, kalu. faleminderit. Po po më doke ty pak të kotit, pas ka Ja, ja, mirë puna, hajde për E, hajde. halal E ku. jo, vallahi, të kotit. Halal ku. Se me të porës ke dorë, por e haram, po krejt ke kalzu që më ka mashtrue. Po Ha. vallahi, ta pas ka shu të kotit. Ja, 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 ja. Ja, se dëna pes. Ja, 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 u du mashtrue. U, bre, Mësua bu, pra dhe ja bu, qyre. bu, Stani mi shkurtue. Po, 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 Sa ke vjetë për zë. Hajde me të mira ju përshëndes, faleminderit. Allahe ma ve. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je? A je mirë? Faleminderit. sa Ma kalu. Klaut? Po ve. A je ti bashkë që nesh matura? Vetë që jem vallahi, po ka pak marak jemi më në përpyje, në përborse. Qyre, kjo është lule, kur e dën njeri lulën, pëlqeni me rerë, po kur e dashuron, e dë me zemër, edhe u i, unë edhe u iti. A ke mujt e motër nderuar? Ka dole, mirë shumë që pa punë këtu, vish, do shta diçka me mimue. Po vallahi pse, çka ka të re, çka më me ndihmu? Pse jo? Vallohi, burri, gjithë përrit ju arsetue. Ha? Pa thet ka nis koha mundze, as një dru sot të ma shkurtue. Një motor bashkë e kem prue,